Qeveria e Tiranës ka pushuar çështjen për nxjerrjen e sekretit hetimor për publikimin e videos së dhunës mes Elia Zaharis dhe Prince Lekës. Ky i fundit akuzoi policinë për nxjerrjen e këtij materiali. Pas hetimeve të kryera, prokuroria ka dalë në konkluzionet se video ka dalë nga Prince Leka, material të cilin ja kishte dërguar partneres së tij, Blerta Celibashit. Më pas, Celibashi ka shkuar në kancelari për të kaluar materiali në USB. Organi i akuzës ju ka kërkuar celularët të dyve, por asnjëri prej tyre nuk i ka dorëzuar. Punonjësja e kancelarisë ka mohuar shpërndarjen e materialit. Më 8 qershor, Prokuroria e Tiranës mbylli hetime dhe dërgoi për gjykim Prince Lekën, Elia Zaharin dhe babain e saj Gjergj Zaharin, pasi akuzohen për dhunë në familje. Më 25 prill, Gjykata e Tiranës vendosi zgjidhjen e kurorës martësore mes Prince Lekës dhe aktores Zaharia. Ata tashmë janë të pajisur me urdhër mbrojtje për një periudhë 6 mujore dhe duhet të mbajnë distancë nga njëri tjetri, mbi 5 metër.